السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhollert suar thot në Kur'an famlar la yukallifullahu nafsan illa wusaha. Pra Allahu nuk e ngarkon askënd për te aftësisë së tij. Pra këtu Zoti i Madhërisht na qartëson se asnjë nga porosit e tij nuk është e tillë që të te kaloj fuqisë së njeriu apo t'i kaloj caqet e aftësisë njerëzore. Kështu që kur lëshohen kësaj urdhrash prej Zotit të lartësuar, zbatimi i të cilëve u përgjigjet fuqisë njerëzore, atëherë përgjegjësia e të vepruarit i bie vetëm njeriu. Një besimtar i sinqert nuk mund të arsyetojë mosveprimin duke thënë se filan porosi është për te fuqisime. Nëse njeriu i beson Zotit, atëherë ai duhet të nënshtrohet edhe kësaj fjale të Zotit, se të gjitha dispozitat e tij janë në përputhje me mundësitë tona dhe ne gjithashtu duhet të zbatojmë ato me të gjitha aftësitë tona. Është mirësia e Islamit se Allahu lartësuar nuk thot se ky është urdhër dhe tani jeni detyruar ta zbatoni atë në mënyrë më të mirë, përndryshe do të pasoni dënimin prej meje. Përkundrazi Allahu thot se zbatimi i kësaj porosie ose zbatimi i këtyre porosive sipas mundësive dhe aftësive tuaja është i detyrueshëm. Pra, nëse reflektojmë mbi natyrën dhe aftësinë njerëzore, mësojmë se ajo është mjaft e larmishme. Madje gjendja psikologjike, mendore, fizike, si dhe niveli i njohurisë dhe zgjuarësisë janë mjaft divergjente. Duke marrë parasysh mangësitë, rrethanat dhe nevojat njerëzore, Zoti i lartësuar ka vënë një lakueshmëri në dispozitat e tij, duke vendosur nivele minimale si dhe ato maksimale të përmbushjes së tyre. Pra, me që ekziston ky fleksibilitet, andaj edhe Zoti porosit që të përgjigjemi porosive të tij me ndeshmëri dhe përkushtim. Pra, këto mësime të bukura të Islamit përputhen plotësisht me natyrën njerëzore. Askush nuk ka të drejtë të ankohet se o Zot, ti më krijove me këtë natyrë, më kushtozove me këto rrethana,
ndërsa porositë që ke parashtruar nuk përputhen me to. Ti ke lëshuar urdhërin që të synojmë shkallën më të lartë të këtyre porosive, ndërsa unë nuk pari do t'i afrohem atij niveli. Gjendja ime mendore apo dobësitë e mia vazhdimisht më pengojnë në këtë zhvillim. Si mund t'i veproje sipas porosive të tu? Ndërsa duke thënë la yukallifullahu nafsan illa wusaha, do më thënë Allahu nuk e ka ngarkuar askënd për te fuqisë e tij, ai i ka dhënë fund çdo arsyetimi të mundshëm. Sigurisht Allahu e ka detyruar njeriu të përmbahet porosive të tij, por duke përcaktuar nivelin bazë të zbatimit, ai nuk ka lënë asnjë hapësirë për ata që nuk duan të përmbahen urdhërit të Zotit, por as nuk duan të ndëshkohen për ti. Zoti thotë se këto janë nivele dhe jeni të detyruar të përgjigjeni atyre sipas gjendjes dhe mundësisë suaj. Mesiu premtuar selam në nënvizon këtë pikë duke thënë, askush nuk mund të detyrohet për të pranuar gjëra të parsueshme. Edhe shariati nuk i ngarkon askënd për te kapacitetit të aftësisë dhe vullnetit të njeriut. La yukallifullahu nafsan illa wusaha. Kjo ajet tregon qartësisht se Allahu lartësuar nuk e ka zbritur ligjin që të krenohet para njeriut duke manifestuar elekuencën dhe gojetarinë e tij, apo duke i treguar njeriut atributin e krijimtarisë dhe vetinë e tij përshkruese, ndërsa njeriu të mos arrit të përmbush asgjë për ti. Nëse pranohet ky supozim, atëherë del se Zoti qysh në krye të herës kishte përcaktuar se njeriu është një qenie e dobët dhe ignorante që nuk u përgjigjet dot porosive të Zotit. Me të vërtetë, Zoti i lartësuar është i shenjtë dhe i lartë nga këto veprime të padobishme. Pra, Allahu lartësuar sipas aftësive dhe shqisave që i ka falur çdo individi, pret që çdo njeri sipas mundësisë dhe fuqisë së tij të përmbush porositë e Zotit. Zoti nuk na ngjan neve që të shtrëngojë njeriu për të bindur urdhrave të tij, vetëm që të manifestojë madhështinë e tij, apo si ata drejtor që u japin disa urdhra të posaçëm në punësve varës, vetëm për t'i bezdisur ata. Dhe në rast mosbindje, ata i qortojnë dhe poshtrojnë rënd. Ndërsa mëshira e Zotit është e pakufizueshme. Nëse njeriu u përmbahet urdhrave të Zotit, ai e shpërblen duke i shumëfishuar frutin e përpjekjes. Zoti pret që secili njeri të veprojë sipas mundësisë së tij. Pra, nëse Zoti është aq i dhëmshur dhe bujar karshi robërve të tij, a nuk është edhe përgjegjësia e njeriu të orvatet me të gjitha mundësitë e tij për të përgjigjur thirrjes së Zotit? Sigurisht, çdo besimtar i sinqert do të mundohet me gatishmëri të plotë për të përmbushur urdhrat dhe porositë e Zotit. Pastaj Mesiu premtuar alayhis salam, duke ndriçuar më te ajetin la yukallifullahu nafsan illa wusaha, tregon. Ai shkruan se shariati bazohet në lehtësi dhe jo në shtrëngim, duke kërkuar vepra sipas mundësive dhe aftësive të secilit. Zoti ka përcaktuar kufit i nivelit minimal dhe maksimal. Ai i vuri saqet arsyes njerëzore sipas shkallës së mendjes dhe njohurisë të çdo individi dhe kufizoi edhe veprimet. Pra, Zoti i drejtohet edhe një individi që gjendet në një shkallë të ulët të inteligjencës dhe e porosit që të veprojë sipas mundësive dhe aftësive të tij. Pra, Zoti synon që secili të begatohet me pasurinë e besimit. Andaj ai caktoi standarde për një individ me një inteligjencë minimale. Pra, secili duhet të bëjë përpjekje për të arritur besimin.
sipas aftësive që i ka falur Zoti. Po të mos përcaktohet standardi për një inteligjencë minimale, atëherë nuk mund të detyrohej çdo individ për të bindur Zotit. E vetëm ata individ do të mbartnin këtë përgjegjësi që janë të arsyeshëm dhe gjenden në një shkallë më të lartë të aftësive dhe mundësive njerëzore. Nëse prap dikush nuk arrin të kuptojë ndonjë çështje, ai s'mund të fajsohet për mosbatimin. Kështu që këto nivele veprimi dallohen në varësi të aftësive. Kështu që këto nivele veprimi dallohen në varësi të aftësive mendore, nga shkalla e minimumit deri te ajo maksimale. Dikush është mjaft i mpret nga intelekti, ndërsa dikush më pak. Dikush është i pajisur me aftësi të jashtëzakonshme, ndërsa dikush më pak. Këtë parim ne e dëshmojmë edhe në çështje të përditshme materiale. Fal kësaj prirje mendore dhe kushteve ekzistuese, dikush fiton aftësi për të kryer ndonjë punë në mënyrë të shkëlqyeshme, ndërsa dikush kap nivelin mesatar, ndërsa mbetet në shkallën fillestare. Të njëjtin parim e vështrojmë edhe në profesione të ndryshme, për shembull në arsim. Dikush pritet për të ndjekur ndonjë drejtim të saktuar. E gjithë kjo provon se prirjet dhe dëshirat e shtyn njeriu pas punëve të ndryshme dhe nxisin për të arritur suksese në jetë. Megjithatë, asnjëri nuk i ngjan njeriu tjetër. Jo vetëm se Zoti nuk i ka krijuar me aftësi të njëjta, madje as kushtet nuk i barazojnë dot këto dallime. Meqë aftësitë njerëzore janë të ndryshme, prandaj edhe pse tu jepen njerëzve kushtet e barabarta, dikush del në krye dhe dikush mbetet mbrapa. Nuk është vetëm zuarësia, por janë edhe një sër faktorësh të tjerë që luajnë rolin e tyre. E tillë është edhe gjendja e besimit. Ajo që ndodh në botën materiale zbatohet pik për pik edhe në botën shpirtërore. Edhe në zbatimin e porosive të Zotit, dikush ecën përpara të tjerëve, ndërsa dikush mbetet mbrapa. Ne vetëm mund të urojmë dhe shpresojmë që të gjithë të arrijnë shkallën e besimit, por nuk mund të ndodhë, e as nuk mund të thuhet se të gjithë të arrijnë shkallën e njëjtë të besimit dhe të vepruarit. Sigurisht, Kurani vazhdimisht e përsërit se pse njerëzit nuk besojnë dhe pse shkatrojnë ahiretin e tyre. Por kur Kurani nuk shtron pyetje se përse kur Kurani nuk shtron pyetje se përse të gjithë nuk i ngjanin Abu Bekrit dhe Umerit radhiyallahu anhu. Në një hadith rrëfehet se dikush i erdhi të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i pyeti rreth Islamit. Profeti sallallahu alaihi wasallam e shpjegoi se 5 faljet e përditshme janë të detyrueshme. Ai e pyeti, a ka ndonjë falje detyrueshme përpos këtyre? Profeti sallallahu alaihi wasallam u përgjigj se jo. Megjithatë, nëse do që të falësh nafile, atëherë ato janë vullnetare. Pastaj profeti sallallahu alaihi wasallam shtoi se agjërimi gjatë muajit të Ramazanit është i obligueshëm. Ai e pyeti, o i dërguari i Allahut, a ka ndonjë agjërim tjetër që obligohet përveç muajit të Ramazanit? Profeti sallallahu alaihi wasallam i përgjigj se ai ishte i lejuar të agjëronte edhe vullnetarisht. Pastaj i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ndaloi edhe në çështjen e zakatit. Pyetësi shtroi sërish një pyetje
a obligohem për diçka tjetër përpos zakatit? Profeti sallallahu alaihi wasallam i tha se është e lejueshme nëse dëshiron të jepte sadaka, duke synuar pëlqimin e Zotit. Duke dëgjuar këto fjalë, ai person u kthye, ndërsa thoshte pasha Zotin, unë as nuk do t'i shtoj kësaj, as nuk do t'i heq diçka prej saj. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam komentoi se nëse ai qëndron besnik kësaj fjale, atëherë është i shpëtuar. Dhe kështu ai pra profeti sallallahu alaihi wasallam ja garantoi xhenetin. Ky hadith tregon se Islami nuk kërkon se çdo kush të arrijë shkallën e Umerit dhe Ebu Bekrit radhiyallahu anhum. Çdo njeri ka shkallë të veçantë, aftësi dhe mundësi të veçanta, dhe si rezultat edhe nivele të ndryshme të besimit. Kur dëgjon thirrjen e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, Ebu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu shkon në shtëpi dhe përpos zakatit merr me vete gjithë pasurinë që i kishte me vete dhe ja dorëzon profetit sallallahu alaihi wasallam. Këtë thirrje kishte dëgjuar edhe Umeri radhiyallahu ta'ala anhu dhe ai sjell gjysmën e pasurisë së tij. Ai kujtonte se atë ditë do të kalonte Ebu Bekrin në sakrificë, por ja gjeti se Ebu Bekri radhiyallahu anhu ishte prap i paritshëm dhe ai sërish të kishte lënë pas. Pra edhe këtu gjejmë se secili ka nivele përkatëse. Sigurisht, një gjë është e qartë se s'mund të kërkohet se çdo kush të arrijë sjelljen më të shkëlqyeshme, por të gjithë janë inkurajuar dhe frymëzuar për t'i ofruar asaj, pra shkallës më të mirë, shkallës më të lartë. Vepra që bëjnë vullnetarisht gjithashtu mbartin vlerë të jashtëzakonshme. Madje thuhet se ato plotësojnë mangësitë që mbeten në përmbushjen e veprave të detyrueshme. Pra, thuhet se ato vepra që bëhen në mënyrë vullnetare, nafile, plotësojnë mangësitë që mbeten në përmbushjen e veprave të detyrueshme, si dhe shtojnë besimin dhe bindje tek personi që i realizon ato. Megjithatë, pavarësisht këtyre vlerave që ato kanë, nuk ka asnjë dispozit që detyron kryerjen e veprave nafile, pa marrë parasysh mundësitë dhe gjendjen e personit. Kjo lehtësi nuk është e veçantë vetëm për çështjen e faljes nafile, por edhe për shpenzimin e pasurisë dhe kohës në rrugt të Allahut. Kjo sepse shkalla më e lartë e çdo vepre në Islam është në varësi të aftësisë njerëzore. Dhe me që aftësitë njerëzore janë të lloj-llojshme, prandaj ajo që kërkon Islami është niveli më themelor i veprave në varësi të shkallës më minimale të aftësisë dhe njohurisë njerëzore. Pra, nuk janë kërkuar të arrihen shkallët më të larta të besimit nga çdo kush. E madje as ati që gjendet në shkallë të lavdrueshme të besimit, nuk i thuhet ti përshtatet nivelit më superior të atij personi, i cili gjendet në shkallë më minimale të besimit. Pra, kjo është dallimi që bazohet në përputhje me aftësitë dhe mundësitë njerëzore, dhe kështu asnjëri nuk është ngarkuar për te kapacitetit të tij. Mesih premtuar alayhis salam gjithashtu ka trajtuar këtë çështje. Ai shkruan se Zoti i lartësuar nuk e mundon njeriu për të pranuar diçka për te aftësisë së tij mendore. Pra ai parashtron vetëm ato akide. Pra Zoti i lartësuar parashtron vetëm ato akide, pra ato besime dhe koncepte që njeriu mund të kuptojë me anë të aftësive të tij mendore. Ndryshe ajo do të konsiderohet një kërkesë që të kalon fuqisë së tij.
Pra kufiri I veprimit dhe perceptimit të një individi përbën gjithashtu shkallën e mirësisë e tij. Kjo sepse Zoti nuk e ngarkon askënd për te aftësisë dhe fuqisë e tij. Këtu le të sqarohet gjithashtu se Zoti vështron deri në thellësinë e shpirtit tonë. Ne nuk mund të bëjmë hile para tij, duke justifikuar me mosdijen apo mospasjen e aftësive. Pra ne duhet të kontrollojmë besimin dhe veprat tona përmes veprave. Pra ne nuk mund të bëjmë hile para Zotit, duke justifikuar me mosdijen apo mospasjen e aftësive. Pra ne duhet të kontrollojmë besimin dhe veprat tona përmes prizmit të aftësive që na ka falur Zoti. Ne nuk mund të kënaqemi duke paraqitur shkallët minimale të veprave, por le të dihet se shkalla minimale e përshtruar nga I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam kërkon që një besimtar të kryej të paktën faljet e 5 vakteve. Po kështu, agjërimi në muajin e Ramazanit është I detyrueshëm. Edhe nëse plotësohen kushtet, edhe pagimi I zakatit është detyrueshëm. Pra këto janë nivelet minimale dhe ne duke marrë parasysh ato duhet të reflektojmë mbi gjendjen tonë. Pra këto janë nivelet minimale dhe ne duke marrë parasysh ato duhet të reflektojmë mbi gjendjen tonë. Pra siç dëgjuam edhe në hadithin që ju kam rrëfyer në fillim se ai person kishte premtuar se as nuk do t'i ulte, as nuk do t'i shtonte diçka atij niveli. Pra ai u betua për t'i përmbajtur atij niveli minimal. Ka mjaft persona në xhamatin tonë që nuk kryen as namazin sipas poroësisë së Allahut. Ndërsa namazi është I detyrueshëm. Le të dihet se askush nuk mund të mashtrojë Zotin. Ashtu siç ne përpiqemi dhe mundohemi në çështjet materiale në jetën e përditshme, duhet të intensifikojmë më shumë përpjekje në çështjet e besimit, si dhe në zhvillimin dhe përforcimin e aftësive tona. Në jetën e përditshme dëshmojmë se si njerëz të dobët bëjnë përpjekje të mëdha për të gjetur mbështetjen. Por për shkak të aftësive të ndryshme, jo të gjithë arrin qëllimin. Ata që janë më të aftë dalin në krye, ndërsa duan më shumë mbështetje. Por nuk ndodh se dikush të dorëzohet duke thënë se unë vetëm kaq aftësi kisha. Ndoshta në ligjet e botës dikush mund të ngarkohet për te mundësisë, por një gjë e tillë nuk mund të ndodhë në çështjet fetare. Pra siç u shpjegua më lart se pas përcaktimit të nivelit minimal, nuk qëndron ky argument se po ngarkohet për te aftësisë njerëzore. Sigurisht nevojiten mbështetje për të kuptuar disa çështje, njësoj se në çështjet materiale, për shembull një nxënës I dobët I drejtohet mësuesit her pas here për të kuptuar mirë një mësim dhe pas ndihmës së mësuesit ai I shikon. Pra për shembull një nxënës I dobët I drejtohet mësuesit her pas here për të kuptuar mirë një mësim dhe pas ndihmës së mësuesit ai shkëlqen atë mësim, por nëse mësuesit nuk I vinë në ndihmë, atëherë ata sigurisht nuk kryen mirë detyrën e tyre. Madje bëjnë shkelje ndaj detyrës së tyre. Këtu duhet të tërheqë vëmendje edhe mësuesve fetar, pra imamëve, misionarëve dhe njerëzve të dijes, të cilët Zoti I ka bekuar me dije se ata duhet të shfutzojnë mirë aftësitë që u ka falur Zoti. Nëpërmjet aftësive dhe mjeteve të tyre, ata duhet të vinë në ndihmë atyre që janë të dobët
në këto aftësi shpirtërore dhe mendore. Kjo do të jetë mirënjohja juaj ndaj Zotit, dhe nëse njeriu i shprehet sinqerisht mirënjohje Zotit, ai konsiderohet si, nëse njeriu nuk i shprehet sinqerisht mirënjohjen Zotit, ai konsiderohet si mëkatar për ati. Kështu që imamët, misionarët dhe ata që kanë dedikuar jetë në rrugë të Zotit dhe zotrojnë njohuritë fetare, duhet t'u japin mbështetje njerëzve që edhe ata të ngjiten në shkallët e progresit. Ata duhet të japin mbështetje që njerëzit të fillojnë ngjitjen e tyre, lartësimin e tyre nga shkalla më e ulët drejt lartësimit, sipas aftësive të tyre. Ky angazhim jo vetëm që do të shtojë besimin dhe bindjen atyre besimtarëve që sinqerisht duan të pranojnë, duan të përparojnë në rrugën shpirtërore, por një përpjekje e tillë do të sjellë rezultate të këndshme edhe në progresin e xhamatit. Allahu u drejtohet imamëve dhe misionarëve se aftësitë dhe vetitë tuaja janë shtuar nëpërmjet dijes suaj. Andaj tani angazhohuni për të shtuar aftësive edhe vëllezërve tuaj. Allah thot në Kur'an: "Wa'takum minkum ummatun yad'una ila al-khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Domethënë, duhet të jetë një popull prej jush, i cili të ketë vetëm këtë detyrë që të bëjë thirrje njerëzve drejt veprave të mira. Alhamdulillah, tani institucionet të tilla ku përgatiten misionar dhe imam po funksionojnë mjaft mirë në shumë vende të botës. Detyra e tyre kryesore është që të kujdesen për edukimin e xhamatit. Ata nuk kanë marrë arsimin fetar vetëm për të shfrytzuar për veprimtaritë të veçanta, për fjalime, për debate apo për të predikuar islamin të tjerët. Por ata duhet të angazhohen veten gjatë gjithë kohës në këtë detyrë. Kjo është detyra e tyre, që të angazhohen në edukimin e anëtarëve të xhamatit dhe të mësojnë mënyrat e progresit dhe zhvillimit të besimit. Ata duhet të mundohen se si mund të shtohen anëtarëve aftësitë shpirtërore dhe mendore. Përpos këtyre, imamët dhe misionarët duhet të gjejnë shtigje të reja, nëpërmjet të cilave ata mund të ftojnë njerëzit drejt mirësisë. Disa prej tyre janë bërë aq të rregjur, pra disa misionarë dhe disa imam janë bërë aq të rregjur dhe të argasur, saqë përgjigjen se s'kemi punë. Çdo detyrë që na është dhënë e kemi kryer më njëherë. Sigurisht kjo nuk është e vërtetë dhe janë vetëm hile. Disa prej tyre, në vend që t'i kushtojnë vëmendje detyrës, janë angazhuar në çështje familjare. Apo disa janë të zhytur në veten e tyre. Ndonë se këta shembuj mjaft të rrallë, por nëse ndonë se këta shembuj janë mjaft të rrallë, por nëse ata shfaqen në një xhamat të vogël, atëherë këta shembuj janë të dukshëm. 3 herë në javë usurulaten qendrave tregtare. Unë nuk po flas vetëm për të rinjt, sepse pra 3 herë në javë usurulaten qendrave tregtare. Unë nuk po flas vetëm për të rinjt, sepse shumica prej tyre janë të mbushur me frymë sakrifice dhe ende po shërbejnë me një përkushtim të madh. Allahu mundsoft të shërbejnë me të njëjtin përkushtim. Amin. Shumica prej tyre janë të kujdesshëm edhe për kohën e tyre. Të parët që janë drejtuar në këtë vretje janë
ata misionar të vjetër, ata duhet të shfrytëzojnë aftësitë e tyre dhe dituritë fetare dhe duhet të përmbushin mirë detyra që u ka përcaktuar Zoti. Ata duhet të punojnë si një mësues i mirë për të shtuar aftësitë antarëve të xhamatit. Amin. Sigurisht Allah lartësuar duke ditur se do të duheshin persona për mbarvajtjen e atij misioni dhe për të mbajtur gjallë parimet e tij, ai u bëri thirrje se le të angazhohen disa prej jush për të shtuar besimin dhe njohuritë shpirtërore, e pastaj të shfrytëzojnë ato në dobi të njerëzimit. Ata që kanë dedikuar jetë për hir të Allahut janë zotuar vullnetarisht me pëlqimin e tyre. Andaj kjo dije dhe kjo sakrificë lypin për ta përmbushur detyrën tuaj. Sigurisht Allah lartësuar duke ditur se do të duheshin persona për mbarvajtjen. Sigurisht Allah lartësuar duke ditur se do të duheshin persona për mbarvajtjen e këtij misioni dhe për të mbajtur gjallë parimet e tij, ai u bëri thirrje se le të angazhohen disa prej jush për të shtuar besimin dhe njohurinë fetare dhe njohurinë shpirtërore, e pastaj të shfrytëzojnë ato në dobi të njerëzimit. Ata që kanë dedikuar jetë për hir të Allahut janë zotuar vullnetarisht. Andaj kjo dije dhe kjo sakrificë lypin për ta përmbushur detyrën tuaj. Është e vërtet se të gjithë nuk janë njësoj në nivelin e tyre të dijes, dhe sipas vetive dhe aftësive përkatëse çdo kush nuk mund të sjellë njësoj dobi të tjerëve. Pra, çdo kush nuk mund të sjellë dobi njësoj të tjerëve e as të asgjojë aftësitë e tyre. Aftësitë individuale për të nxënë dijen shpirtërore dhe pastaj për t'u mësuar atë të tjerëve janë të ndryshme. Megjithatë, përpjekjet për të arritur shkallën më të lartë të shfrytëzimit të aftësive duhen bërë patjetër. Nëse secili prej nesh do të mundohet seriozisht për të sjellë dobi vëllezërve tanë të dobët, atëherë kjo do të shpejtojë zhvillimin e xhamatit dhe do t'u lartësojë antarëve standardin e tyre. Kështu që imamat dhe misionarët kanë një përgjegjësi të jashtëzakonshme. Nëse ata e kryejnë drejt detyrën, mund të kontribuojnë jashtëzakonisht shumë në ngritjen e aftësive të antarëve të xhamatit. Po kështu janë edhe ata që kanë ndonjë detyrë në xhamat. Kur bëjnë zgjedhje, antarët u japin vota. Pra, kur bëjnë zgjedhje, antarët u japin vota dhe i zgjedhin ata për detyrat e xhamatit, sepse mendojnë se ata, pra të përzgjedhurit, janë më të aftë dhe më të zgjuar se ne. Mendoj se të paktën e tillë duhet të jetë mendimi i votuesve, sepse duke mos pasur këtë vetdije, ata nuk po përmbushin detyrën e tyre. Nëse ky të shërbes si standardi themelor i zgjedhjes së zyrtarëve në xhamat, atëherë nuk do të përzgjihet asnjëherë ndonjë antar vetëm për hir të postit. Megjithatë, edhe zyrtarëve të xhamatit janë të obliguar që të përpiqen sinqerisht në ngritjen e niveleve shpirtërore dhe shkallës së dijes fetare të xhamatit. Ata duhet të pasurohen dhe të shtojnë aftësitë e tyre si dhe të antarëve të xhamatit. Nëse bëhet fjalë për çështjen e edukimit dhe brumosjen e vlerave islame, atëherë përveç sekretarit të edukimit dhe presidentit të xhamatit është detyra e secilit prej antarëve të amilas, pra të organit drejtues. Se së bashku me sjelljen e tyre, ata të interesohen edhe për edukimin e antarëve të tjerë. Për shembull,
dëgjimi I fjalimeve të së gjumave, pjesëmarrja antarëve në veprimtaritë e xhamatit, që të shtojnë dijen e tyre dhe të zhvillohen shpirtërisht, angazhimi I përhershëm për të rikujtuar ata rreth përditësive të tyre në mbledhjet dhe takimet e xhamatit janë gjithashtu detyra e zyrtarëve të xhamatit. Kjo nuk është detyra e misionarëve, por njëkohësisht është përgjegjësia e të gjithë antarëve të amilas. Disa misionarë kryen këtë detyrë në mënyrë të shkëlqyeshme. Ata marrin shënime nga fjalimet e mia e pastaj I diskutojnë ato çështje në vazet dhe komentet e tyre. Dhe kështu gjatë gjithë javës u tërheqin vëmendje antarëve për ato porosi. Kjo sigurisht I sjell rezultate të dobishme xhamatit. Shumë kush më shkruan se ka fituar mjaft dije duke dëgjuar vaz apo predikim. Mësuam mënyrën e duhur për të kryer filan vepër dhe I shkundëm edhe përtesën tonë. Por nëse zyrtarët e xhamatit të rrinë kam kryq dhe kujtojnë se me që antarët dëgjojnë thënjet e Mesihut të premtuar alayhis salam apo dëgjojnë edhe hutben e kalifit, prandaj nuk kemi asnjë nevojë për të përsëritur këto çështje në kuvendet dhe takimet tona, atëherë ata me siguri kanë gabim. Nëse ata ndalen sa këshilluari, qoftë duke u nisur nga mendimi, nga supozimi se nëse as porositë e kalifit nuk kanë sjell asnjë indikim tek këta persona, atëherë çfarë pesh do të kenë fjalët tona? Prap, zyrtarët e xhamatit kanë gabim në këtë përfitirim, në këtë supozim. Përsëritja dhe rikujtimi sigurisht janë të nevojshme. Së pari disa persona nuk arrin të kuptojnë. Unë vetë mundohem të parafrazoj shkrimet e Mesihut të premtuar alayhis salam me fjalë të mia, duke I lehtësuar, duke I shtjelluar, por kam vënë re se akoma disa persona thonë se nuk kanë kuptuar apo kishin keq kuptuar. Prandaj, nëse porositë të tilla përsëriten në mënyrë të lehtë dhe përshkruese her pas here, pra nëse porositë të Mesihut të premtuar alayhis salam ose porositë e Kuranit apo të hadithit përsëriten në mënyrë të lehtë dhe përshkruese, pra të shpjeguara mirë her pas here në kuvende dhe takime të ndryshme, atëherë sigurisht edhe ata që kanë vështirësi do t'i kuptojnë këto porosi. Pra, mbështetje janë të domosdoshme dhe ata që kanë përgjegjësi duhet të shërbejnë si mbështetje për shtresën e dobët. Disa persona mundohen të kuptojnë vetë dhe shpesh më shkruajnë se kishin dëgjuar fjalimin 2 apo 3 herë dhe pastaj kanë kuptuar temën. Por, me që çdo kush nuk I kushton vëmendjen e duhur, prandaj ata që kanë dedikuar jetën e tyre për të shërbyer fesë dhe ata që kanë për detyrë për të mbështetur të tjerët, ata sidoqoftë duhet të bëjnë përpjekje të sinqerta në këtë drejtim. Sapo kemi folur për rëndësinë e namazit me xhamat dhe ai është I detyrueshëm mbi çdo kënd. Unë shpesh u tërheq vëmendja antarëve për rëndësinë e tij, e nëse ata që janë të rregullt në namaze shërbejnë si urlizse për të tjerët, atëherë me siguri mund të shikojmë përmirësimin në këtë situatë. Nuk është e nevojshme se ata të jenë zyrtar të xhamatit, madje këtë detyrë mund ta bëjnë edhe antar të thjeshtë. Njëherë Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu ta'ala anhu, pra biri I premtuar radhiyallahu ta'ala anhu, duke shtjelluar këtë temë tregoi, ai thotë se një ditë kur erdha për faljen e yatsis në xhamin e Kadianit, pash se ishin vetëm 2 reshte. Atëherë u thash të pranishmëve se kur ata vinë për falje,
duhet të marrin edhe fëqin për vete. Ditën tjetër vura re se numri I xhamatit ishte rritur konsiderueshëm. Tani ata që vinin për falje dinin se namazi është I obligueshëm dhe bën pjesë në veprimet e detyrueshme, por mungonte vetdia që të kuptonin rëndësinë e faljes, apo plogështia e kishte dobësuar këtë vetdije. Kështu që edhe rikujtime nga njëherë zgjojmë pra edhe rikujtime nga njëherë zgjojnë vetdijen e njeriu dhe I përmirësojnë atë. Shtimi I besimtarëve në këtë ngjarje, pra në përfaljen e namazit në xhami, sugjeron se nuk ishte imitimi shoqëror që I pengonte antarët nga falja, por ishte përtesa dhe plogështia që nuk e lanë të ndërgjetësoheshin për rëndësinë e faljes. Kështu që kjo përtesë, pra me një përpjekje thot kalifi dytë që kjo përtesë dalë nga dalë e ndrushku edhe mundësinë apo aftësinë e tyre. Edhe ata dalën nga dalë u larguan nga namazet. Pra me një përpjekje modeste njerëzit mund të flakin për tatësinë e tyre. Para disa ditësh unë I kisha tërhequr vëmendje Imam Ataul Mujib Rashid Sahibit, pra imami I xhamisë së Londrës, ndaj disa çështjeve edukative të xhamatit. Për posta të tjeresh I kisha thënë gjithashtu se antarët duhet të shoqërohen edhe të tjerët në falje. Nëse distanca është e madhe nga xhamia, atëherë ata mund të ndrojnë mjetet e tyre transporti që të mos ngarkohet vetëm një person për shpenzimet e naftës. Një antar nga Gillingham, pra këtu në Angli, më tregoi se shoku I tij e merr në telefon çdo ditë 10 minuta para se të nisë nga shtëpia që ai të jetë gati për faljen e sabahut. Nëse ata njoftojnë njëri tjetrin për sabah, në këtë mënyrë, atëherë me siguri mund të rritet numri I antarëve në namaz. Pra duhet të dimë se çdo kush nuk përfiton njësoj nga çdo çështje. Kemi nevojë për rikujtim, dhe siç kam thënë se çdo njeri përpiqet të marrë ndikim sipas kapacitetit të tij. Disa përpiqen vetë, ndërsa të tjerët kërkojnë mbështetje. Për disa ne vetë duhet të shërbejmë si mbështetje apo urlizse, me qëllim se edhe individet arrin nivele të aftësisë dhe vetdijes personale, si dhe të përmirësohet edhe standardi I xhamatit në përgjithësi. Për këtë sigurisht edhe administrata e xhamatit si dhe individet duhet të luajnë rolin e tyre. Me që folëm për vëmendje, ajo duhet të jetë e përqendruar gjatë gjithë fjalimit. Unë kam vënë re gjatë fjalimit dhe ndoshta disa e dinë vetë se I zë plogështia dhe ata dremitin gjatë fjalimit. Madje jo vetëm që dremitin, por bien në gjumë të thellë dhe nga njëherë zgjohen duke rrëzuar te personi tjetër. Këta kanë nevojë të preken e të zgjohen. Ka edhe të tillë që kanë vështirësi në dëgjim dhe nuk dëgjojnë mirë dhe nuk kapin dot temën. Disa janë të zhytur në mendimet e tyre, pra për kësaj personash nuk mjafton se duke dëgjuar hutben apo fjalimin ata të mëtojnë se kanë kryer detyrën, kanë përmbushur obligimin e tyre. Çfarë ndikimi do të kenë këto fjalime te këta persona? Sigurisht ata kanë nevojë për përsëritje dhe rikujtime dhe për të tërhequr vëmendje. Gjatë gjelsës ndoshta duke parë njerëz në dremitje sipër apo për të shkundur gjumin e vet, disa persona ngrenë parula të fuqishme. Megjithatë, dëgjimi I fjalimit dhe hutbes, përqendrimi
Pra, dëgjimi i fjalimit dhe hutbes dhe përqendrimi ndaj tyre dhe veprimi mbi to varet nga aftësitë individuale. Dhe nëse her pas here rikujtohet kjo çështje, atëherë sigurisht mund të dëshmojmë përmirësime të dukshme në këtë drejtim. Islami gjithashtu na detyron të prim të tjerëve në rrugtimin ton. Kjo nuk është vetëm detyra e misionarëve dhe imamëve, për sa i përket vëmendjes ndaj prurjes së njerëzve në namaz, në xhami, ata persona të cilët kanë shtëpi afër xhamive tona duhet të fillojnë së pari. Kjo nuk është vetëm detyra e atyre që jetojnë larg, por edhe fëmijët e afërm duhet të kontribuojnë në këtë përpjekje. Ata që jetojnë afër xhamive Baitul Fadl apo Baitul Futu këtu në Londër, nëse kontribuojnë në këtë fushat dhe këshillojnë edhe fëmijët e tyre, atëherë me siguri mund të rritet ndjeshëm numri i anëtarëve në falje në këto xhami, si dhe në xhamit të tjera. Kjo është vllazëria e vërtet islame. Pra, jo vetëm dashuria dhe dëmshuria ndërsjell, por njëkohësisht ka nevojë të këshillohen për obligimet e tyre. Allahu ka bërë porosi besimtarve se kur ata ecin përpara duhet të bëjnë thirrje edhe vëllezërve të tyre, që edhe ata të ndjekin, edhe ata të marrin pjesë në këto mirësi. Ata që janë të dobët le të shtyhen që të ecin përpara. Kjo vepër që do të sjellë njeriu të bekimin prej Zotit, sepse sipas një thënie të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, njeriu që nxit për vepra të mira meriton po atë sevap se ai që e bën atë. Kështu që ata që falen me xhamat sigurisht do të fitojnë 27 herë shpërblim prej Zotit, por duke sjellë me vete edhe të tjerët, meritojnë akoma më shumë bereqet prej Allahut. Pra nëse dikush sjell 3 persona me vete, atëherë ai në vend të 27 herë do të shpërblehet 108 herë. Pra shiko se si Allah lartësuar e bekon dhe begaton njeriu. Ne aq sa duhet të angazhojmë veten në çështjet fetare, duhet t'i angazhojmë edhe të tjerët. Nëse dikush vepron me këtë frymë, atëherë jo vetëm që do të kontribuojë në përmirësimin e vetdijes dhe aftësive të tjerëve, por njëkohësisht do të vëmë në lëvizje edhe vetdijen dhe aftësinë tonë, sepse tashmë nuk mund të kënaqemi duke qëndruar në një vend, përkundrazi duhet të ecim përpara dhe duke u siguruar të tjerëve mirësinë dhe mëshirën e Zotit, sigurojmë hajër edhe për veten. Ky mendim dhe kjo frymë do të sjellë ndryshime të mëdha në zhvillimin e xhamatit. Allah na mundsoft të gjithëve të shtojmë aftësitë tona dhe të tërheqim mëshirën dhe mirësinë e Zotit të lartësuar. Sot pas namazeve do të udhëheq 2 gjenaze në munges. Gjenaze e parë i përket zonjes të ndjerës Gjenan Alani Sahiba nga Siria. Ajo gjatë ditëve të fundit jetonte në Siri, jetonte në Turqi dhe aty ka ndruar jetë me datën 23 janar në moshën 57 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ajo ishte lindur me datën 11 janar 1958. Para se të pranonte xhamatin, ajo ishte bindur që kjo botë është shkalimtare, prandaj duhet të bënte përpjekje për të gjetur afërsinë e Zotit, edhe në këtë përpjekje ajo studioi mjaft rryma fetare, mjaft shkollat sektare, mjaft sekte, por nuk gjeti qetësi në asnjën prej tyre dhe gjithmonë
i lutë Zotit me një ngashërim, me një marrëngjim të thellë për të gjetur, për të fituar hidayetin prej tij. Përfundimisht në vitin 1994 ajo u prezantua me mëtaan me televizionin e xhamatit, edhe duke parë emisionin Liqa ma'al Arab, pra takim me arabët, që zhvillohej në atë kohë me kalifin e 4. Ajo e pëlqeu aq shumë atë emision që pikërisht duke parë ato emisione, ajo fitoi qetësi shpirtërore të cilën e kërkonte prej kohësh. Pastaj ajo dërgoi disa pyetje kalifit të 4 rahimullah alej, edhe kalifi u dha përgjigje atyre pyetjeve, dhe ajo mori shumë përshtypje nga personaliteti i kalifit të 4, edhe në vitin 1995 ajo pohoi para bashortit të tij të saj që kishte pranuar xhamatin Ahmedia, edhe vajza e saj ishte bashkuar në këtë vendim, edhe pse përballoi me kundërshtime nga babai i saj, por ajo i qëndroi besnik. Ajo i qëndroi besnike ndaj këtij vendimi, dhe edhe me kalimin e kohës edhe bashorti i saj dhe fëmijët gjithashtu pranuan xhamatin, edhe ju bashkuan këtij xhamati. Ndjera kishte një natyrë të thjeshtë, ishte shumë modeste, shumë e përulur, e devotshme, dhe e rregullt në namazin e natës, dhe ishte një zonjë e dhemshur, dhe u vinte në ndihmë të gjithëve, dhe sile me dhemshuri dhe dashuri, si me të rriturit, edhe me të miturit, edhe me të vegjlit. Kishte shërbeu si kryetarja e organizatës grave në xhamat. Ka lënë pas përveç bashortit, ka lënë pas 2 djemë edhe një vajzë, edhe të gjithë janë ahmedian. Ishte edhe pjesëtare e lëvizjes së testamentit. Djali i saj thotë që nëna ime jo vetëm që ishte e rregullt në namazin e natës, por edhe neve në zgjonte për këtë falje, dhe gjithmonë na thoshte që të zvendësonim lezetin e gjumit me dëshirën e zimit për faljen e tahajjudit, që të provojmë se qëllimi më madhor dhe më i lartë në jetën tonë është dashuria e Zotit, është ibadeti i Zotit. Zoti Muhammad Sharif nga Turqia shkruan që në çdo fjalë, në çdo bisedë të saj shfaqe dhe rezatohe dashuria e saj ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, ndaj Mesihut të premtuar alaihi salam dhe ndaj kalifëve të Mesihut të premtuar alaihi salam. Dhe gjithmonë ajo kishte vetëm këtë dëshirë që të plotësonte pritshmërinë e Mesihut të premtuar alaihi salam, dhe gjithmonë citonte fjalët e Kuranit, hadithet e Profetit sallallahu alaihi wasallam. Allahu i lartësoft shkallat shpirtërore së ndjerës, dhe u mundsoft edhe pasardhësve të saj të qëndrojnë besnik dhe të lidhur me këtë xhamat, dhe të shërbejnë islamin njësoj siç kishte shërbyer ajo gjatë jetës së saj. Gjinaza e dytë i përket zonjës Habiba Sahiba nga Meksika, e cila ka ndruar jetë në datën 19 janar 2015 në moshën 100 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ajo kishte pranuar xhamatin në qershor të vitit 2014 në një moshë të thyer, por në pikërisht në këtë moshë ajo mësoi namazin dhe ishte e rregullt në faljet e saj, ishte gjithmonë lutej Zotit, ishte dhe bënte ibadete dhe gjithmonë kalonte kohën e saj në përmendjen edhe në të përkujtuarit të Allahut. Kishte një natyrë gazmore dhe ishte një grua fisnike. Vetëm pak kohë para se të ndronte jetë kishte kryer namazin e drekës dhe pikërisht edhe në momentet kur ajo u nda nga jeta, ajo bënte dhikr pra kujtonte Zotin. Familja e saj i përkiste fesë katolike, por më vonë babai i saj kishte pranuar sektin protestant dhe ishte vrarë pikërisht për shkak të kundërshtimit fetar, edhe më vonë bashorti i saj ishte përcaktuar prifti i këtij sekti. Në vitin 1996 nipi i saj, Imam Ibrahim, kishte pranuar Islamin edhe përmes predikimit të tij e ndjera bashorti së të ndjerës edhe shumë nga pjesëtarët e kësaj familje pranuan xhamatin. Edhe alhamdulillah edhe të gjithë nipat dhe mbesat e saj janë muslimanë ahmedian. Allahu lartësoft shkallët shpirtërore të së ndjerës dhe u mundsoft edhe pasardhëve të saj të qëndrojnë besnik edhe të lidhur me xhamatin musliman ahmedia. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.